Përshëndetje, unë jam Lindoni, kjo është intervista ime 60 sekondshe për Prive. Çfarë do sakrifikoje për muzikë? Jo shumë. A ke refuzuar dikë për seks? Po. A të ke refuzuar dikush për seks? Po. A ke pasur dashuri verore? Jo. Ende. A të kanë lënë për pare? Jo. Çfarë nuk do të bëje asnjëherë? Të di tradhin. Ku do të shënim nëse jo në muzikë? Futboll. A flirton shpesh? Ka pak. Fjala që e përdor më së shpeshti. Po di, ndoshta kjo fjalë. Ai ki bësh ndaj kujt? Besoj që i ku mbet. Kë nuk mundesh me duru. Hipokrizin. Kujt do i kushtoje këngë? Nanës, familjes, edhe ndonjë dashurisë. Me çka krenohesh? Nuk jam një tip që krenon. Kush është gjysma tjetër e jotja? Familja. Fama, atë ka cilë më shumë para apo seks? Pare, ndoshta pak për. A i friksohen ndonjë skandalit seksual që mundet me u publiku? Jo, nuk i frikohen. Me cilën kolegi ke pasur marrëdhënie seksuale? Me asnjë. Pse? Pse s'kam pasur. Aja, ke gjykt një kolegës? Jo, hala.